Oni që si, jena pikrisht e ura Mitrovic, natën e vitit të ri. Jena të e kontrolu terenin, s'ka barikada, s'ka kuzhon, që mund është me kaluan e ura, që... Që të si, që apet mund është me kaluan... Po nuk është esenca, esenca është këto, se une me urën kryeministrit ka marrë me lexu një deklaratë që e ka bënë qeveria Kosovës për pritjen e vitit të ri. Deklarata thotë kështu, qytetarët e Kosovës dhe jo të minoritetit serb, për këto festat fundvitit ju lusim ta merë një gjakin me shtinë friz, ftëf në gjakin një që ta ruajmë gjak ftëtsinë. Sepse duke ruajtur gjakësotësin, do të festojmë në mënyrë sa më dënjitoze dhe si kohije festat e vitit të ri. Pik! Pa martue, ja me qika, ja nuk dohet një të vita, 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 Shuj, dresh! Shuj, hik se s'guzdo me ndolla njeja, hik shko në shpi, hik rojo! Shuj me ndolla mu! O, hik se s'guzdo me hik rojo shko në shpi! O, nuk guzdo me ndolla njeja se nuk flojnë këta ndërkumtarët, hik rojo! Shka me interesa mërë mu për këngëtarët, ha momit! Vem dal! O, dresh, jo këngëtarët, po nuk flojnë ndërkumtarët! Se serbt a njena janë të festu për vitri, janë të hongë shtrudle, e kanë thonë zban mi për mu ka të hongë shtrudle. Nuk më interesa mu, ka me dola ne, jo, Ajvan. Unë e Oleksit e kom rëtlu kjerët me 4 rëtë për pjetë, edhe ketë shtipjerat e Serbis me malë e kom rëtlu. Pa dolë mja hongë shtrudle a sonë, të nuk e lo kur, për i nësit. Dërgëm. Zëtni, mu se më shtemi për dërë dhunë, zëtni! Për përse mërë mes me dalë? Zëgëzë me dalë edhe pikë, shka ke bilu i panena? Shpinë e kam anë e! Kanë? Shpinë e kam! A, zëtë e të lash nërë! Sa më ka të ikë boba? Ja! Se? Nga, mëse e ki shpinë anena, po të lo me dalë! A mo shko ka dole se ka grupe kriminole anena, mundet me cëllëmune e kush, shko a mo shkatinez, haj! Zuhë rëzikë është ta? Rëzikë është për shkatinez! Ku i ka shkën? Pi shpi. Pi shpis. Ku pi shpis? Shpitem. Pa kete shkua nej? Ja ne shko ti. O dresh, tja thojem ka du më shku në shpi. Hu. A ne pëtës më shko në shpi? Po hu më shko. Po. Jam të thonë shko, a mo shko ka dole, ka dole. Shë mund me cëllë mund e ku, shë ashtu? Gde i dhe shqiptaj? A, si van dalusha? Ska po mërë? A, ndokë të më kanë të agos! A, po më qënë spital? Se mërë, shka po? Më kanë të agos! Jema për i zëtë zotit. Po, Allah. E shka të me bota, shas po të tash me shkua një Mitrovica? Allah i shka e istutna. Ko shkën? Une. Po e valohi 10.000 ere me të dhonë s'munë është me shkua. Allah i shka e qështu i plagës. Po e valohi 10.000 ere me të dhonë shko. Valohi nuk tukna pasha familë. Hajt, a mun është me shkua? A ta mon me shku? Po. Hajt, shko. Dobro veqe, shqiptare. E shka me fujtë sërbisht, apo në kepëm tuta. Allah i shka i pasë manin hish. Aaaa, si van tani umësha. Ka bo, bre? Do këtë më rosa kisa në mjallë. Dobro veqe, ja sam Dragica. Da. Shka bërët si man? Po thët, mi më rama o të thonë. Jes, po thët, qështë? Valoj qështë të thë, bre, hajtë. Une po vi pri qeverie Sërbijës. A ka këtu naj shqiptar që po din mirë me folë shqipa bo greshka? Shka bërët si man? Shka pëthajtë që manë tash me rëvesh vetë, manë. Kjo pasohar pi qeveri i Sërbis, këto më marrë vesh me shqiptartë, asë pëthuj në zdoj me fojtë se nuk ushtë ashtë rëmë thashtë që thuj këtë zdu. Ushtë, ushtë, jo, që i za krevatën, heja, ma krevatën, hej! I za ashtë imë thashtë që i krevatë u i setra, ashtë imë thashtë. Da, une po vi prej qeveri i Sërbis për me bisedu se këta ndërkomtarat po na imponojnë bisedimet. Edhe ati në Bruxell nuk po ma marrin vesh. Po ti bërë paskar faj asusans për të marrë vesh. Simon! He! Kalto zonë!
Oh, po thot bre, keni me fol për pikën 31 e për... Well, me s'ma fështi labur, pa thuja mund me fol unë me dhe kjen 4 syni kun që te për mas, edhe shkoja thuja shtim thua që unë e shtirova Kosovën. Izminite... Lërgovish pak se të jep lagosëm, ruju. E, ti zuj, opa, mutër! Ngëm! Kë, po dojnë për bisedime, po thot, a bane, vesh ti, edhe ti, në katërsuj mu marrë vesh e me bisedu. A ka mundësi? Da, da, ne ma problema. Ka mundësi, po thot, s'ka problem, po thot. Po, hec, marisha me sjellë rrët, ta ka vi më ka erët me kalzu. Hajt! E, s'u va të lumë, ha! U hangët, dresh, u hangët. Aja, dita ta hiri me krejtë Serbisë, po mundet mu marrë vesh, po mire vesh, jo dojnë me njën e tjetërën. Ate, vazhdoj me deklaratën e pavarësi, deklaratën për mi festu vitin e ri. Pra, qytetarë të ndërrujnë. Pra, si va të nusha! Shko mo! Shko e zreashrimit Serbia për nejë kësore shtetë! Dhe të të mërë të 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 Moj drenush Bukuria jonë të më mërë si fush E të gjojnë këllë qifteni E kam nis një këngë për ty E avesh me i eshin Nështë ta tak të i mendjen ty E hajde dalimo Moj shim dhe malito E hajde dalimo Tjallë them së bashkuo Se unë të dua sa të utën, ty të dua sa lagutën Sa të nicën e rrugovën, ferizajën krejt Kosovën Po hej, se unë të dua sa të utën, ty të dua sa lagutën Sa Prishtinën e Gjarkovën, po dujevën krejt Kosovën Sa të lumë
Kosova.